Kjo është vetëm një nga faqet e dorëshkrimit të Marin Barletit, gjendur në një bibliotekë në Francë. Është një vepër e shkruar me kujdes pa gabime, korrigjime apo shënime anash. Në të ka vetëm shkronja të kuqe të mëdha që shënojnë një kapitull të ri. Në gjurmët e këtij libri rastu dyesja italiane Luciana Din, që prej vitesh ulumton mbi shkodrën dhe personalitetet e këtij vendi. Në fillim ishte interesuar për jetën e Barletit në Venecia, ku ai shërbeu në fund të viteve 1400. Nga të dhënat dhe dokumentet historike që kam parë në dorëshkrim, mendoj se Barleti shkroi këtë vepër kur ishte në Venecia. Unë kisha dëgjuar që ai shkruante teksa shërbente në vendin tim. Dokumentet që gjenden në këtë libër Barleti mund t'i ketë siguruar pikërisht në atë kohë dhe në atë vend. Dhe mendoj se vepra për shumë vite ka qëndruar në Venecia, aty ku u shkrua. U vura në kërkim të saj, e gjetëm në Francë. Ka akoma shumë për të studiuar, ky është vetëm fillimi. Studiuesi Aurel Plasari thotë se dorëshkrimi mund të jetë nisja e rrëtimit të Shkodrës, një vepër që Marin Barleti ja kushtoi përpjekjes të shqiptarëve në luftën kundër perandorisë osmane. Pasi shumë të dhëna historike të librit të botuar në 1504 në Venedik, gjende në këtë dorëshkrim. Bën fjalë po për rrëtimin e Shkodrës, pa pra për veprën më të hershme të Barletit, po dorëshkrim më i hershëm nga i që njihet i botimit, me një tekst për të konfrontuar lidhur me variantin e 4 ose 5 ose 6 viteve më vonë. Vepra e botuar i kushtohet dogjës, kreut shtetit Venedikut, që është në fuqi, ndërsa kjo që është gjetur i kushtohet ati që është për para ti. Rëndësia është që në radh parë është gjetur dorëshkrimi, edhe që dorëshkrimi është i një date të sigurt më të hershme. Megjithatë, përveç disa faqeve të fotografuara, studiuesit nuk mund të ndajnë ende asnjë informacion, pasi ky material duhet studiuar. Megjithatë, premtohet se shumë shpejt në bibliotekën e Shqipërisë do të mbërri kopja më e mirë e originalit, e sapo të jetë gati, dorëshkrimi do të jetë i aksesueshëm në mënyrë digjitale për të interesuarit.